Sa mirë me drita. Urdhro? Ka ardhur ai djali për audicion? Mos. Jo, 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 jo. Thuaj Salsano nuk është këtu. Jo, jo, nuk e takoj. Jo, jo, është i neveritshëm. Jo, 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 jo. Shumë mirë, ha, të shpëtoj nga ai. Në rregull. Po, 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 ai. O vlla! O zani! O vlla, ç'e ben? Po ku je mo Betim? E? Po ku je mo se kam një orë që të pres, ku je? Po ko plaku nuk më la të futesha. Nuk të lanë? Po prisha për jashtë, thonë. Si kalove ti aty mua? Të preme në dorën ti, më pe njëherë kështu ti mua, i ke me vrap. Jo, s'e kam... Thashë s'e kam mendjen. S'e kam parë, nuk të kam parë. Atë thashë edhe unë, nuk e kam mendjen e i thashë. E po ç'do, ç'do atje lart, ç'do atje lart, mo. E po ç'do, jo, ma mësove herën e fundit ti këtej erdha unë, nuk Hajde poshtë, hajde poshtë, hajde. Nga të vi, këtej, nga ato shkallët, nga shkallët, nga shkallët. Aman ere vëlla, se unë kam një orë që të pres, po çfarë do? Si je mirë? Si je vëlla, mirë. Si je ti? Ça bën? Po të vazhdi deri aty. Të bëra me dorë, ti më ike. Më bën një kështu ti mua, për e. Më bën, më dëgjoj. Më duket se më bën mua, po di unë. Si ke qenë? Mirë. Hajde, ke qenë unë në. Mirë, faleminderit, mirë. Çunat e lagjes të bëjnë të fala. Faleminderit shumë. Kjo është me rëndësi një herë. Çfarë? Të bëj shumë të fala, më tha mua bëj të fala Salsanos. Në vend i thashë unë e kam shok Salën. Dakord. Oh, konfidence? Tani ata çuna pse nuk më lanë të futesha mua? I ke thënë ti që jam në punë këtu apo jo? Si punë? Ku ke filluar punë ti more? Si s'ke filluar punë? Po ti s'ke fit, fiton një. Si s'ke filluar punë? Po s'ke filluar more. Ej, Betim, Betim, audicioni në fillim, vendosin të tjerët, pastaj fillojnë marrëdhëniet e punës e tjera. Dakord, dakord. Duhet fitosh audicionin. Këtë audicion. Po me që ke shumë entuziast sot, ë? Entuziast. Shumë mirë, ë? Ta mbërthej një çik teu se e pasi zbërthyer. Dëgjo, këtë e di unë se si e mbaj, ja kështu do ta mbaj. Po si e zbërthen atë apo? Hajde tani, bëhu gati, salla është plot. Dakord. Vazhdo. Dakord, do të jap fort. Je bërë gati, ë? Gati, re. Jo, ja që kaloj, ë? Po mbrëm në darkë, kam parë një film kështu, oh, me karate. U kënaqëm, ko plakut. Me karate. Eri ishte i çka Jackie Chan. Nëse, nëse, ta ta ta, ve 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 me audicion tani se është me rëndësi tani. Audicion. Me rëndësi. Oh, ashtu. Gati Brazil. Gati. Është i bukur. Ko plakut. Me këtë qesh ai ke dyqani i mishit ai që do të jeni. Hajde fillo pra. Ko plakut është bukur. Po mirë pra e morën vesh. Dakord. Ore se si përshëndet këta. O vlla, ç'a bën? Vazhdoj. Betim. Fillo, fillo. Ha, gati. Gati. Të pëlqeu? Më fal, imitove ndonjë me? Eri imitova, se s'pëlqeu ty, me gjendje të brendshme ishte. Më fal, kë imitove? Lulzim Basha, vetëm qesh tund kokën, e? Po jo, më... Po Betim, duhet ta kuptosh, audicioni nuk është kështu. Një qeshje, ç'është kjo? Është skandaloze. Po jo mor. Si nuk bëj për aq? Po jo, nuk bën. Mua për kaq më kanë bërë gjithë ofertë. Ka thënë hajde ti, nga po unë të bësh ti, ti u dalësh aty. Çan. Betim, nëse je kështu, vazhdo, largohu, përgatitu dhe hajde. Nëse je kështu në këtë gjendje. Ke ndonjë më ndryshe, një karakter më të mirë, ke? Ko, mër, se di unë që të parën që do më bëhet. Hajde, fillo tash. Ikër, ikër. Jo, më thonë ata të lagja, ikër në portokalli se i. Ah, pra, e morën vesh, fillo. Gati, dakord, filloj tjetrën. Kjo është e bukur. Për kokë të plakut. E morën vesh, fillo. Është e bukur, e? Të pëlqeu? Më fal, Redon Makashi ishte ky? Kush e? Redon Makashi? Jo, ky është Bilbil edhe Bulk, s'është Redoni. Bilbili e kush më? Bilbili edhe Bulk, se ç'të Bulk se. Iri. O Betim, Bekim, si e ke ti? Ore, audicion nuk bën me kafsh, me shpende, me... Ore, Betim, duhet bësh një karakter, mo ç'janë këto për për piu piu. Ç'e, ç'e ti? Po s'pëlqeu, më. Ç'e s'pëlqen ti? S'pëlqen, më. Ç'e s'pëlqen ti? Nuk më pëlqen. Zebe, për kokë plakut. Po nuk... Nuk zë be kokën e plakut, Betim. Dakord, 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 me sondazhe. E bëjmë ta bëjmë ne. Ju pëlqeu, më vlla. Një sekond, një sekond. Nuk e beson ti këta? Zini be kokën e plakut. Pra, për kokë të plakut në kor, hajde. Për plakut. Po jo, ç'është zuri jo, jo. Betim, ca gjëra i din të tjerët. Lutem shumë tani. Ke ndonjë karakter të ri apo jo? Ko, mre. Hajde pra. Pra, e Se di me këto dy nuk fiton gjë. E di, me dy nuk bëj gjë, thash bëj tretin. Hajde. Gati va. Kjo është e bukur fare. Po të gënjeva, për kokë plakut. Përqendrohu, mos e fut kot. Të përqendrohem. Dakord, do t'jap fort. Fort. Me gjendje të brendshme. Po. Kam punuar edhe me itali këti fort. Po mirë pra mirë, hajde. Unë të minutë, unë. Të ketë Bekimi një gjë në dorë dhe mos të ndihmoj? Oj, asi vosi mi mata, kuna matata, të pjelle. Më fal, kuptuat gjë ju edhe një herë, edhe një herë? Të ketë Bekimi një gjë në dorë dhe mos të ndihmoj? Oj, asi vosi mi mata, kuna matata, të pjelle. Më fal, kush ishte ky? Ky? Kë imitove? Ti nuk dallove ti nga dialekti, unë kam javë që punoj për dialektin. Gjini. Imitove Gjinin ti? Të ti? Jo, Beti, mos u tall me ne, ik largo, ik largo. U tallë me ty. Po, po tallesh. Po thuaj një herë që jam tallur me ty. Largo, largo përgatit, largo. Çe ti iki? Ik tash. Të punë të jafti. Ik tani. Ik ti herë. Ik herë nuk iki. Iki unë. Nuk iki. Ti iki unë. Nuk iki. Ik. Ik të lutem. Largo. Dakor. Ik, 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 më thora të lagje, ma ik, ik. Po pra po, ik tani, ik. Si ti iki? Po si ti iki? Bëu gati. Doktor i mirë. Ik, ik. Interesant. Uj. Eri se ka të rrova rrugë, di unë nga vita ndej, unë, do të këtej, se këtej mbaj mend, vëlla. Po, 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 kush e la të hynte këtu? Qetësohu, qetësohu, Salsano. Hape, hape zemrën, hapi rrugë talenteve të reja, se kështu të është hapur edhe ty rruga. Po, më dhe mua kështu më është hapur, isha i përgatitur, jo si ky. O si me mata, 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 ç'është kjo? I vjen keq tani?